Përsëri drejt për drejt këtu në koha për tu zgjuar, momenti telefonatave të qytetarëve, kam mbritur telefonata e parë në studio. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Un po i drejtojmë zotit Edi Rama, kryeministit të vendit. Të lutem shumë, ristrukturo AŠK-n, agjencinë shtetërore të kadastrës, për arsye se drejtorit vendore janë bërë një burim të korrupsionit, drejtues të tyre janë bërë pashallar kaluar atyre, është krijuar një rrjet nepotik që nuk çahet, hap zyrat për qytetarët, qytetarit të ketë kontaktin e tij me administratën. Eksperimenti me i Albanian është i pasuksesshëm, për arsye se në administrat askush nuk të presë të thonë shko drejtohu i Albanias. Aplikimet bëhen me paga, me çmime, me tarifa marramëndse, për të cilat nuk e merr kur shërbimin qytetari. Për një aplikim që duhet të mbaroj brënda javës, sepse ky është kuptimi online, ky është kuptimi i digitalizimit, vazhdojnë me vite, me dekada, mund të them. Legalizimet, si quen dalja certifikatës të pronsis, bëhet selektive. Bëhet vetëm mbi kritere partijake dhe mbi kritere të tjera korruptive, do më thënë në bazë të pagesës të drejtuesve vendor. Të lutem shumë, ose shkarkoje zoti kryeministri, ose shkarkoje Artan Lamen, ose bëj një riorganizim tjetër, hapu dyrë qytetarëve të kenë kontakt me administratën. Një kuptova, pretendimi faktikisht i qeverisë për mbylljen dhe për digitalizimin është minimizimi korrupsionit, zonjë. Pra, janë minimizuar kontaktet mes punojnësve të kadastrës, por edhe punojnësve të institucioneve të tjera. Nuk ka nevoj të bëhet korrupsionit veshtje japësh lekët në zyrë, ka mënyra të tjera se ku ja jepen, pikrisht që mos të bien në syrë, në zyrë, në përmjet kamerave dhe njërës tjetës, gjenë mënyra të tjera, i gjenë jashtë zyrës. Sa më shumë shtrëngohet ripi, sa më shumë mbyllen zyrat, aq më shumë lulëzojnë tregjet e fsheta. Një kuptova. Faleminderit që bët një denoncim konkret, ishte qytetarja për kadastrën, pra në përgjithësi për kadastrën, dhe një bëri një apel për kryeministrin. Do të kem një tjetër telefonat tani, këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni, zotëri. Në radhë parë herë, gëzuar festën gjithë nonave, grave, motrave. Në fakt, nuk duhet të jetë ditë feste, sepse duke folur pak për origjinën e kësaj dite, është një ditë përpjekje, pra është një ditë revolucioni, ku gratë, nënat dhe vajzat janë ngritur për kushte më të mira pune. Po, më thoni. Në fakt, ne me i fjallë ka 60 vjetë e kena festu, të shi, ndash të festojnë, ndash në revolucion, bëjnë qatë tengë. Ajo, zonja foli mirë me fjallë për punë e zyrave atje. Foli shumë mirë me fjallë. E gjenë rrugën se si mund të gjenë të abuzojnë me fjallë njerëzit. E gjenë ato. Ato që jam su me abuzojnë me fjallë. Nuk është. Treda e kisha ke kjo Tirana Partizone. Për turp zodi me fjallë shkodhë. Par gjoldeke shkodhë me pa i meshe. Një derbit bugur me fjallë. Vitesh me tyme. Nuk ke ka shkodhë. Një gjithë një mene. Dhe vëdhët një degjel e dhe graje. Nuk është mbjetije, kam një kaj që putesh majnat njëzë zhvetën me gaz. I bëj tire atë i dalilit, ti nuk e di se sa pesho ajo, një ajo panelë Tiranës. Ajo ka qysh prefeja me tjallë, ajo do të është ka vlerat, jashtë zakonshme me tjallë, që ta abuzosh ma dhe me dhe Tiranë, është të vizosh. Ma mirit do rizje një thema dit, leja në i tjetërit, ta mojë në i tjetërit, tjetë faqe barë dhe qovi një qikë futbol, jo pijqoze, i bëj tire këtë dukës. E ke këti futbolin bëgjoz, e ke këti lojnat, ekipi parë kampionatit me të punit rrifet, logaritet e shqipit. Me fillimit tabeles, me të punit rrifet e i fillimit. Do me thonë që kjo është komplet bëgjoz që luet jashtë masë, hap të asfara një kjallë, një turp i modës një kjallë. Një kuptova, falemderit për opinionet tuaja, do të pres një tjetër telefonat tani, drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi, ju lutem uleni zërin e televizorit momentin që hyni në linjë me ne, komunikojmë drejt për drejt në përmjet telefonit, presim një tjetër telefonat tani në program. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, më thoni, zotëri.
Mirë pa tjetër më dje që am da dysh, po kjo i limeta që kjo mes këtu më. Kjo a dysh i kam su, kjo i limeta kam su, kemi një aty spiro në pushkruj. Edhe shkore aty ke reklamë në shaf, kush ka vdek, e shkore hanë buk në për vdekje, në për këtu, në për drek vdekje. Edhe kështu kam su dhe kjo. Sa të ka një të hap ka unionë, turë të tatë këtë jetëri. Sa të vdes njëni, turë të këtë jetëri. Qa është kjo më, qa kjo më, pa kjo kështë pasien, kjo fëri, kjo skallon gjo pa e bo shqiptarëve, dhe ka vjeda, ka vaj, ka preja, ka skallon, kjo korupcion një shqipriva. Mërë dhe sa shofim më në televizor, nuk a bo si si, që të mund të ndesha, të mi fjallë, të spesem, hajtë miru pafqim. Faleminderit për opinionin zotri, do të pres një tjetër telefonat këtu në koha për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Provojmë përsëri me komunikimin me qytetarët, drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Të lutem, uleni zërin e televizorit momentin që kapim linjen, komunikojmë drejt për drejt në përmjet telefonit. Provojmë përsëri me komunikimin drejt për drejt me qytetarët. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Mirëmëngjes, njërë me përsëritit. Jam ditë të tanë nga Beratit. Po? Jemi gati 4 muaj të sanë, në një faturat, asë të ujtë dhe asë të dritëve. E që ditë me vete pyrët ati e guvinë të impostë, thonë, nga 28.000 që kytetarë që duhet marin faturën në Berat, njën 16.000 nga o shëkeja në Tiranë. Dhe përbalemi me dhemjët i përpaguar, nuk marin vesh pa në lemëroj një i sajështë, se sajështë e vërtena me nuk e të faturën. Pra, kur shkoni pyesni në post, ju thonë që nuk kanë ardhur faturat e printuara i bie në këtë rast nga OSHE-ja. Bravo, por ka një problem tjetër më të madh. Po? Se ata deklarojnë që neve ka që vjen nga 28.000 që duhet bje në qytetin e Beratit, bje 16.000. Vjen 16.000. Po, dhe arsye për mua është, nuk duhet paguajnë taksën tek që ka përpaguar OSHE-ja tek posta për të shpërndarë të punë. Mirë, në fakt janë disa qytetarë, edhe ditën e djeshme, po dhe ditë të tjera që janë ankuar me këtë pjesën e faturave, ne komunikuam, pra redaksia e koha për të zgjuar komunikoi me OSHE-n, OSHE-ja në një përgjigje na tha që faturat printohen dhe i shkojnë postos dhe është posta që duhet i shpërndaj. Por duke qënë se ju po na flisni për shifra konkrete dhe për një rast konkret, do komunikojmë sërish me OSHE-n dhe të shojmë se si do ta zgjidhin mes tyre, pra mes dy institucioneve këtë në mënyrë që qytetarëve të ushkojnë faturat, ky është i detyrim që minimalisht qytetarët të informohen se sa kanë për të paguar. Faleminderit që... Po, një minutë lutem, po. Jo vetëm kaq. Nuk është ajo vetëm që thoni ju, edhe një diçka tjetër. Për mua, kjo është një vjedhje e pastër fare nga OSHE-ja. Se kur thotë OSHE-ja që është kaq, unë nuk e di. Po ku vetëm poshtë, një herë, dy herë, shikojtë, unë nuk i kam. Kaq më vjen nga Tirana edhe ke gjetur. Nuk më vjen 48, më vjen 16. Edhe kjo është, nuk është para muaj. Po kemi vite, jo, kemi 4 muaj, 5 muaj. Një kuptoj. Kjo është një vjedhje kolosale për mua. Dakor. Shtetin e shtetin vjedhje vetën e vetë. Ju kuptova, faleminderit që e bët publik këtë rast, zotëri, pra qytetari nga Berati për faturat e OSHE-s. Një tjetër telefonat tani në program. Alo, mirëmëngjes. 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 Të lutem uleni zërin e televizorit, komunikojmë drejt për drejt në përmjet telefonit. Më thoni. Të të mund, pojmë që unë e kam ullë, po, o e herë mirëmëngjesi, duhet që të heshtë i fije dhe menjen, gjithë ko me poplë shqiptar, po gjithë ko me shqiptar, po që të e di që e kam lushin për inë që Shqipëria jetën sot pa institucione, drejtohet nga një mafje, kjo mafje kam rëjnë në Amerikë, dhe të e po që në Shqipëria s'ka drejtësi, që kam një rëjtje nga këta diplomat, të këta njërës përfajsus të Evropës mërë, po këta ato ja japin aty në kërëve të shtetet të opinionin shqiptarë mërë. A thujo në dhe të ndikë bravërëve nuk e shuën Shqipërinë si ashtë katë ndisë me gjyështorë privatë
me zyrtar që shkojnë e japin vullën, shkojnë e japin vullën ati që s'ka vullë, e ati që s'ka asgruja të vëtën për ta, e shkojnë e lonë 700.000 shqiptarë mërë pa shkojnë zyrëve. A thu jonë këta shtete demokratike mërë që e kanë deshë pluralizmën shqiprimër, apo jonë të shtete që nuk duen pluralizmën shqiprimër. Pa e shkojnë mërë një ajë presidente e qashtë kancelari shkojnë, kënë e pret kryetorin e mafjes i shqiptarë amerikane edhe i banë pret mërë. Po kur bëjtësi shqiptarë s'ka edhe bota e favorizën edhe i banë pret, qëta dhe të presim në prej? Në kur dhe të zhënë zhivën? Se shqiptarë jashtë pa institucione. Bota që i kënë vërë ata përvajtësusë e kënë gjithbojnë kënë po atë anërën që të fudan në zhivën e tëne. Nuk vinë sëtë dhe nuk i jopin një një rëndësi që shqiptarë jashtë një parti, një pushtet dhe që pushtet e drejtën mafja. Nuk kuptova, mirë. Falemderit për opinionin tuaj që t'japim kohë dhe qytetarëve të tjerë të shprehin opinionin e tyre ose çdo shqetësim qytetar që ata mund të kenë. Një tjetër telefonat tani në koha për t'u zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni zotëri. I përshëndes të aty telefonosët, edhe atë gabërati, për punën e faturave të energjisë elektrike. Po. Vem në posën, e drejtoresha, e kafim atë, thë nuk na vinim nga Tirana. Ja, më futi brenda, ja, shikoj të që fatura ka korsa. Nja 5-6 gjithë fatura kishe në korsë, për të korsës. Pra, ju flisni nga korsa, edhe në korsë paka shumë i njëti problem me faturat e energjisë. Po, për 2-3 vjetë, ta që si pas mendimi tim, në atë logikë që ka munë, ato faturat besi kur blien, edhe nuk ka formularë që vidhen, ato lekat e formularë e futën në përgjepa, këtë mendim ka mund, me realitetin, që 4 vijë që nuk vëdhin këto faturat, ku ta këtë dhe i regjinun, vete në sigurime shëqërore me lëkoj faturën, ku ka faturën, s'ka faturën, në vetë pakoj pagesët, të jafim atë kopin e mandatit të pagesës edhe, dhe sa e energjiesës nuk u ka në asgje, të që si i betalit, të tërmishë që kjo është këtu zdjetin e faturat. Një këpdoj. Se është një e dy faturë, janë me mira fatura, ato janë me kile, dhe më sakë, 2000 kile e se është atyre formularve, be gjësë i kumbien, edhe ati firmose që u blinë ka që fatura, fatura s'ka fare. Kjo është vide direkt nga është eja. Një lutën be një që është të madhe këtë punë e këtyre fatura. Pa tjetër, zotri. Ju falenderoj që edhe ju folët për një rast konkret edhe qytetari nga Korça për faturat, pra mungesën e faturave të energjisë elektrike që dërgohen në adresat e qytetarve. Një tjetër telefonat tani në program. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, më thoni, zonjë. Jam dakord me ata parafolësit për çështjen e faturave të dritave, se këtu në Vlorë bëhet anarshi. Vetëm në ujtë fëtot i qojnë. Në lagjit e tjera nuk ka. Nuk dim se kuna venë këto fatura, nuk dim e nuk kuptojmë asë një gjithë kur venë paguim para. Ju zagonisht ku shkoni për të paguar energjin? Shkoni në zyrat e OSHE-s apo shkoni në zyrat e postës? Unë shkoj në OSHE, ku paguim faturat të shtetërore. Po? Dhe nuk më qoj asë fatur, vetëm që marë një letër që më japin ato qupat atyre. Po, mandati pagesës. Në Vlorë nuk ka fare kujdesi për faturat e korendit. Ta thotë nëna të gjitha lagjet. Një kuptoj, po... Me përgjësim palatet e reja në ujtë të fëtot. Ato, atyre u vend. Me mira në për ato dolapët që ka në shkallë. Dakord, po ju keni pyetur, jeni interesuar, ju kanë dhënë një arsye sepse nuk vinë faturat? Më kanë thënë që pa tjetër do t'i sjellim. Kam 3 vjetë që jam kthyer nga jashtetit edhe një faturë në shkallë nuk e shikoj. Ju kuptoj. Faleminderit, zonjë. Pra edhe qytetarja nga Vlora ngriti problemin e mos dërgimit të faturave të energjisë elektrike nga ana e OSHE-s dhe postës, pra bashkëpunimi mes OSHE dhe postës në adresat e qytetarve. Një tjetër komunikim tani në program. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Prestim një tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, da. Mirëmëngjes, më thoni, zotëri. Mirëmëngjes. Të lutem uleni pak zërin e televizorit, komunikojmë drejt për drejt në përmjet telefonit se bën interferencë, më thoni.
gjithashtu dhe unë me ato faturat. Kur vinë shikojnë sahatin, ata faturise që shikojnë sahatin, nuk lënë asnjë letër aty të sahatin, dhe se ne jemi në punë, nuk kemi njeri. Ne nuk dim se sa kemi ashtu. Ku vem atje, pagojmë leket, pasaj se sa... Po, faturistët nuk lënë letra në për asë një vënd. Faturistët vetëm vinë, ledzojnë macin dhe pastaj largohen. Letra printohet më pas dhe në përmjet postës duhet të dërgohet në adresat e gjithë qytetarve. Kjo është edhe marveshja që ka OSHE-a me postën, për cilën OSHE-a paguan një tarif për postën shqiptare për t'i shpërndarë. Juve nuk ju vinë faturat? Po nuk në dregojnë as letra s'gjene të iqë s'gjene, vetëm kërëm paguim lekët atyën të kosta. Ju kuptoj, nga flisni ju, zotëri? Kurda? Nga cili qytet flisni? Në Roskoveci. Roskoveci, pra edhe në Roskoveci njëti problem. Po te posta, kur shkoni paguani për faturat, nuk jeni interesuar që t'ju thoni atyre të postës që të shfarë ndodhë pëse nuk vinë faturat fizikisht? Po qa du thua të thua shkot? Po minimalisht duhet t'i pyës është ato dhe të marrësht një përgjigje se... E kemi pyëtër, nuk kanë të këshu të të vdihun, që a thonë ata se me venë edhe pensionisë e mi nuk dhejmë të dhe të përshë e lejmë. Një kuptova. Falemderit që edhe ju ngritët këtë shqetsim, pra u bënd disa qytetarë që ngrenë shqetsimin mungesës së faturave që dërgojnë në adresat e tyre, faturat e energjisë elektrike, një tjetër komunikim tani me qytetarët, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonë, më thone. Në rast pare i uloj gjithë në natë gratë shqiptare për 8 marsin. Po? Që ofshin të lumtur a gjithë jetën. Dhe gratë shqiptare janë shumë të lumtur, edhe unë me ato, që kemi a dy ditë nuk përshofim sa liberishën televizor, po kënaqemi. Se në të shmeni në lujtë nga mente kohës në Aristit i Kalamajt, po mjën e tjertë. Amani e mos e nëzirë marë, sa smori vullën a i, haroj atë gili balin e Amerikës e i haroj gjithë për rritanis, zanë i që. Vullën do marë e i që meriton, Alibej e meriton vullën. A i do jetë kryetari Partisë Demokratike, djali ri, djali shkolluar, me edukat, me kultur, me gjithë, për këto njerës ka nevoj shtetë jonë. Nuk ka nevoj si ilir met asis sa liberisha. Ilir ish bërë sa këtej. Kur të bëjnë da ullë e bëjmë, dati i liri, i pari, pa pik turpi, pa pik sedre. Ju falenderoj për opinionin tuaj, do të pres një tjetër telefonat, drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Të lutem, uleni pak zërin e televizorit, komunikojmë drejt për drejt në përmjet telefonit, më thoni. Po, doja të thoshja... Edir Rama ka bërë një asmëri shumë të madhe me popullin shqiptar për në përgjësi me demokratët. Po? Demokratët ka nikur të gjithë i ashtet. Një pjesë e kam betur të ushe pa punë edhe një pjesë tjetër me shputu në burgu. Vetëm nga Edir Rama. Dhe u bëjë thirje demokratëve gjithë. Ata që ndjejë vetëm demokratë. Të dalin, të protestojnë, të flasin edhe mos të shikojnë gjërat nga televizori. Këta i do thoshja, prokuroria është e kapur 100% nga Edi Rama. Po të putësht të shkruash aty emrat, prokuror është dalin që blejna 5 makina në vit, edhe marrin ofera shumë të dhaja parash. Edhe këta i do thoshja, për atë paraforsin, nuk i ka të zeta saj një mushatare ka që madhe, kur 70% e popullë shqiptar është me borgje, me overdraft dhe me kredi, ta bëjtë mire Edi Rama dhe Enkelet Alibeje. Popullë e zjedhë vetë vullën, nuk të bënë vulla burë. Burëria meret me antë të popullit e me antë të votës që jetë. Një kuptova. Falemderit për opinionin tuaj, do të pres një tjetër telefonat tani, këtu në koha për të zhuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesin. Provojmë edhe njerë me komunikimin me qytetarët. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni, zotëri. Kom. Jeni drejt për drejt në koha për të zgjuar. Vetëm të lutem, uleni zërin e televizorit. Po, më thoni. 3 vjetë që nuk vinë fatura fare. Nga flisni ju, zotëri?
Nga Tirana. Nga Tirana, pra edhe në Tiran nuk vin faturat e energjisë. Në qërë, në qëfarë zona? Në kur dhem që paguj 30 kosh e e, unë njëpi faturë shumë, po, pa prani paguj gjithi. Në qëfarë zonet të Tiranës, qëfarë njësie, bashkjake? U jëmë, jëmë dhe prakja, po jëmë të posh, keni shtullo tre, i thëmë. Po. Një kuptova. Faleminderit edhe juve, pra u bën disa qytetarë që ankohen për mosartjen e faturave të energjisë elektrike në adresat e tyre. Një tjetër komunikim tani me qytetarët. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, më thoni. Jam dakord me paraholësit, jo vetëm në faturë dritave, po s'na vinë as e ujit. Po. Pra edhe fatura e ujit nuk ju vjen. Po. Dhe ku shkoni zakonisht që i paguani? Ne edhe në post edhe tek pikat ku po, jam. Po, kur keni shkuar në post, ja u keni thënë si shqetësim atyre të postës që shikoses nes na vin fatura fare dhe se dim se sa duhet paguajmë? Jo. Duhet ja ngreni si shqetësim thjesht edhe për të parë se çfarë përgjigje do t'ju japin ato të postës. Sepse në këtë rast posta bashkëpunon si me UKT-n, pra si me ujësjellësin e Tiranës, apo dhe me ujësjellësat e tjerë në rrethe, edhe me OSHE-n për dërgimin e faturave të energjisë në adresat e qytetarëve. Faleminderit zonjë, edhe ju që e ngritët këtë shqetësim. Do të kem një tjetër komunikim me qytetarët. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni sot drej. Jo. Do bëj të bëj veri këtë shoqëror. Po. Ju mos i edhe këtë djalë që po jep të si emisionin. Mhm. Flet në gjuhën e bashkimit. Bashkimi është njëri negativ, nuk ka është njëri të demani i Asnjanës, shikoj drejtësinë e komunikimit. Por, gjithmonë, me fjalët, kur vi del në një që është prove ishës, e zgjatë, e zgjatë, e zgjatë, nuk bëjmë, nuk bëjmë, e kritikojnë, nuk bëjmë selektime. Nuk bëjmë selektime. Unë ju falenderoj për opinionin tuaj, gjithsesi, por nuk ka selektime, qytetarët janë të lirë, sigurisht që brenda një minutazhi të caktuar, në mënyrë që të komunikojnë, pra të kenë mundësi sa më shumë qytetarë të ndërhyjnë në program të japin opinionin e tyre dhe patjetër të shprehin çdo shqetësim qytetar. Kjo hapësirë është për ta. Kemi mbritur në fund të hapësirës së telefonatave edhe për sot. Faleminderit të gjithë qytetarëve që u bën pjesë e programit me opinionet dhe me shqetësimet që shprehen. Faleminderit që na ndoqët.